Let me help. Shukran Yash. Dua të dy diçka. Atë më të shpejt. A e dini që po më shoha nga puna? E di këtë që zëti profesor. Kam të ftuar gjë në fund për një punë, nuk e kisha të marr. Po kaq, pa që dash ka burri. E di shumë mirë që unë mund të veproj kundërush dhe me gjithatë. E si e mendoni që unë të kem thënë atij? Jo, nuk e mendoj aspak. E di shumë që i shtrenti Torvald Thelmer nuk e ka të kuraj të sibire që... Për respekt për të më shoqë. Ndë mos të respekt që me i pa. Por duke qënë se zonja kuruar me kaj së pshetë të vërtetë në eksaj pune, unë kam të drejtë të mendoj se ju e një gaf të qarë për akin që këni kryo. Shumë të qarë një që në kështë për ju? Po mos do, një njeri e kështë si unë. A të të lisni. Nesha të ti dhe të cilë me shëndezën e. Të rëtidën të ju e pa pasur më. Një në punët që apacur një avokat do si do. Një njeri në fund fund i zoj si puna ime, nuk është pa zemë në kërarë. E pa të rëtë e kore një këtë. Mendoni pak për fëmijet e mi. Se bur jo e ka mendoj për fëmijet? Por e lërë të kam një një të ferë. Ta shma nga anë ime nuk të bëja si hatë. Kështu? E dhja. Unë të regullo më kështu, si në nesë njësë. Ka në bëjë të ta marrë kështë bota. Dhe në letët, mes letët të edhe. Jo, në tërbati nuk të ta marrë veshë, të që. E si më të pengoni gjithë të tjë? A e një vetë, ju në gjëndi të pengoni gjithë të tjë? Nuk janë në gjëndi. A po, në zbalë dinë dhe mënë tjetër për të siguar të ola të ti? Nuk dhja si mënyrë zëtë prokësta. Por nga nga tjetër, cdo që të të ishte e kotë. Me aftonë sa të kalej kjo studia par bashkërtore dhe... Këtu me e kam njëre po të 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 Iru të ngrisë të mjatë letër. Do besi do bete të të bëjqit kolla. Më pari zajnë, më duke si otar që... Nuk e kam fjallin se të të që kam borë që. Ti është nuk ishtu në madhe që përkoni dhe më shëtë jam gëtë të tua pakuar. Unë s'këtoj të olla nga buri joj. Pa tërë qëfar përkoni? Dua të rinjallën, zonja Helmer. Dua që buri joj të kjoj një në punësit të veçan për mua në E njofë shumë mirë Torvaldin dhe ka frimë nga skandalin. Kene për ta pare dhe vetë që sa publika në dojnë krau i djafi teritori. Dhe jo Torvald Helmerin, po njës Krokstati do t'a drejtoj bankën këmëtare. Se në keni për tjerë të kusët të Krokstati. Në të balë një vërë. Po, ta një kam të rëtësit. Në sënë delikate dhe për të lejtë si puna jojnë këmëtare. Që një për ta pare? Në mes të akur kam pasë? Akur në fund të ujë të zi. Dhe pas taj. Në të mështë të pishë. Dhe formuar. E flok të shkullur. Su të remi do të të prostat. Asi mua se një. Papa të tida për së para me e letë. Dhe që përshëllim. Mua se të që që puna letër në vetë të cërë.